Një dekada e gjysmë nga shuarja fizike e artistit Gurimadhi në Galerinë e Artit Tiran zbulohen mes 53 veprave të ekspozuara, krijime të panjohura më parë të piktorit. Përkon me dy, le të themi, momente për ta kujtuar këtë artist që lidhet me festën e mësuesit 7 marsin dhe njëkohësisht edhe me 35 vitet që mbushen nga ndarja e tij nga jeta. Janë të gjitha vepra në letër, disa të punuara me laps, të tjera në pastel, vaj, akuarela, mix. Nisin prej viteve 30 e përfshin portrete, peizazhe, momente nga lufta, përditshmëria e personazhe. Bie në sy nudot e realizuara gjatë viteve 50 të periudhës akademike apo abstraksionet, si kjo pikturë e vitit 67 e realizuar në vaj mbi letër, ku ndihen nuancat e rrymave moderne. Me kalim në viteve, a i vazhdoj për pjeket e ti për të ndryshuar artin shqiptar, me aq mundësi sa kishte, dhe e manifestoj më së miri me ekspozitën e fundit që bërin Tiranë në 1987, ku paraqiti një art tjetër, një stil tjetër të pjesës e ti artistike. Me gjitha të mund të shuhen vepra ndaluara për kohën, si u ruajtën? Të gjitha ndaluara dhe ishin fshehura. Pastaj ne duke kërkuar mbas dekës ti i gjetëm rasia, bile ai abstraksion i madh është pikturë dhe nga krau tjetër, ne shikonim atë kraun tjetër të veprës dhe pastaj pam kur i ndruam kornizën pam që ishte tjetër, ishte abstraksioni. Kështu që u gjetën në shtëpi, në shtëpi atje, në shtëpi, në studion e ditë punës, aty i mbante, po. Ndoshta edhe alimin për këto vepra e kishte bërë sepse artistët mbanin edhe veprat pa mbaruar edhe studio. Tre dekada e gjysmë postmortum të Gurimadhit, një prej artistëve më me pesh të historikut të artit pa morë vendas, veprat i shpalosën publikut, duke dëshmuar përmes artit fillimet e krimtarisë së tij artistike, periudhën akademike e portretet familjare, të cilat nuk reshti t'i hedh në letër deri në 87-ën, një vit para ndarjes nga jeta. Edhe unë jam aty pjesë kur ishim të vegjël me tim vlla, pashtu dhe nëna, babai piktorit, ai në jetën e tij artistike ka bërë shumë portrete për familjen, për baban, për nënën, për gruan, për mbesat, për djalin, dhe të cilat dëshmojnë dhe njëra të lidhjen e ngushtë që ai kishte drejt familjes. Veprat e ekspozuara përfshin mbi një gjysmë shekulli krimtari të artistit e janë pjesë e koleksionit të familjes. A janë këto vepra të vetme të pazbuluara apo ka ende që ndoshta si keni ekspozuar? Mund të ketë edhe vepra tjera, mund të ketë. Ka pasur ai vet ndonjë merak për veprat e tij para ndarjes në jetë? Ja, ai kishte një merak për të bërë një për të realizuar një pikturë murale në studion e tij, një faqe të madhe të studios, ishte me dimensione 7 metra me 4 metra, por nuk e realizoi dot.